Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni një karot çdo ditë gjatë verës dhe do të mrekulloheni me atë që ndodh trupit tuaj. Karotat janë edhe kanë qenë pjesë e rëndësishme dietave ushqimore. Karotat janë perime me rrënjë që i takojnë familjes ku bëjnë pjesë edhe zarzavatet e tjera. Karotat shpesh përdoren në terapi me lëngje edhe për trajtimin e disa sëmundjeve. Karota ka pak kalori dhe nuk përmban acide yndyrore. Ofron doza të larta të vitaminës A dhe antioksidantë të tjerë. Në këtë video do të gjeni të gjitha përfitimet e dobishme që karota ka për lëkurën, flokët, madje edhe për shëndetin e përgjithshëm. Ajo ka përfitime të mëdha për syt. Karotat janë jashtëzakonisht shumë të mira për syt. Kjo i dihet si falënderit prezencës së sasive të mëdha të beta-karotenit, e cila në mëlçim më pas shndrohet në vitaminën A. Një studim ka vërtetuar se konsumimi i beta-karotenit zvogëlon rrezikun e humbjes së shikimit më të paktën 40%. Karotat përmbajnë lloj-lloj antioksidantës dhe të cilët së bashku ofrojnë mburojë mbrojtëse për zemrën. Studimet kanë treguar se konsumimi i ushqimeve në sasi të lartë me karotenoide zvogëlon rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Konsumimi i rregullt i karotës na mbron zemrën nga dëmet oksiduese, formimi i pllakave dhe ngritja e kolesterolit të keq. Kjo për shkak të përmbajtjes së fibrave të tërëshme, me të cilat lidhen edhe acidet e vrerit. Studimet kanë treguar se konsumimi i karotave mund të zvogëlojë rrezikun e sëmundjeve të mushkërive, të gjirit dhe të zorrëve. Kjo për shkak se karotat janë të pasur me antioksidantë, të cilë luftojnë në sëmundjet duke shkatruar qelizat të cilat janë të dëmshme. Kështu karotat posedojnë përbërës antisëmundje. Të mbërthejnë qelizat e këqia në zorrë dhe gjithashtu përkrajnë shëndetin e mirë të sistemit të tretjes. Karotat përmbajnë dhoje të materjeve ushqyese dhe antioksidantëve që së bashku me vitaminën C forcojnë sistemin e imunitetit tuaj. Konsumimi i rregullt krijon mbrojë mbrojtëse për trupin tuaj. Karotat janë të dobishme për dhëmbët dhe gojen, pasi ato do të gërrojnë në pllakat dhe pjesëve të ushqyese që mbeten gjithashtu në gojë pas konsumimit. Mineralet prezente te karotat vrasin mikrobet e dëmshme në gojë edhe parandalojnë prishjen e dhëmbëve. Nivelet e larta të beta-karotenit që karotat veprojnë si antioksidues për të parandaluar dhe kthyer mbrapsht dëmet e qelizave e bën atë një nga mburojet më të mira që parandalojnë plakjen. Kështu, ato ndihmojnë në ngadalësimin e plakjes së qelizave. Lëngu i karotës është tejet i dobishëm për femrat. Kjo për shkak se fitoestrogjeni në karota ndihmon në zvogëlimin e dhimbjeve të menstruacioneve dhe rregullon gjakderdhjen të ato gra që kanë shumë gjakderdhje gjatë kësaj kohe. Është gjithashtu e dobishme për gratë që ndodhen në menopauzë, pasi ndihmon në largimin e stabilizimit të simptomave të këtij problemi. Në fillimet e kultivimit të saj, njerëzit e përdornin karotën për kura mjekësore. Më vonë u kuptua se ajo kishte një potencial të shkëlqyer edhe në kuzhinë. Karota ka të paktën 5000 vite që rriten mbi tokë, por asnjë nuk e di kohën e saktë kur kjo perime u shfaq për herë të parë në tokë. Me kalimin e viteve, karota u rendit mes ushqimeve më të shëndetshme për organizmin. Ekspertët thonë se njerëzit duhet të hanë karota çdo ditë për të përfituar të mira të vazhdueshme. Një racion me karota të prera përmban gati 4 gramë e fibër, e cila e mban stomakun dhe arterien e pastër. Në këtë mënyrë shmanget rreziku i sëmundjeve kardiovaskulare, kolesterolit të lartë, konstipacionit dhe hemoroideve. Fibra rregullon sheqerin në gjak dhe është e dobishme për të humbur në pesh. Karotat janë ndërburimet kryesore të vitaminës A. Një racion me karota ofron 1070 mikrogram të kësaj vitamine, duke te i kaluar dozën e nevojshme prej 700 mikrogram për femrat dhe 900 mikrogram për meshkuj. Vitamina A është domosdoshme për shëndetin e syve, lëkurës, dhëmbëve dhe kockave. Ajo ju vjen në ndihmë qelizave për të rritur në mënyrë normale. Beta-karoteni ndihmon të parandaloj probleme shëndetësore të nxitura nga mosha, si sëmundjet koronare. Një racion me karota ofron gati 17 mikrogram të vitaminës K, ose 20% të dozës rekomanduar ditore. Vitamina K luan një rol thelbësor në mirëmbajtjen e qarkullimit të gjakut dhe shëndetin e kockave.
Ngrënia e sasive të mëdha të beta-karotenit nuk ju vjen në rrezik nga një mbi doze mundshme e vitaminës A. Organizmi di vetëm të rregulloj sasinë e nevojshme të beta-karotenit që ai ka nevojë. Megjithatë, nëse konsumoni sasi të madhe të karotës, do të përballeni me një zverdje të lëkurës. Nga ana tjetër është shumë e vështirë ta teproni me ngrënien e karotave ose me perime të tjera. Sa i përket karotës, ju mund të konsumoni një ose dy karota në ditë. Lëkura e karotës përmban gjysmën e antioksidantëve që gjenden të ajo perime në tokës. Karotat pasi lahen mirë, gatuhen me avull, janë ashtu si janë, duke i përfshirë në sallata ose në lëngjet e frutave, në mënyrë që të përfitonin maksimum nga vlerat e kësaj bime. Karotën duhet ta përfshini patjetër në regjimin tuaj ushqimor, nëse doni që të merrni të gjitha benefitet e saj dhe mbi të gjitha, të ndihmoni organizmin kundër problemeve të ndryshme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like, dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dihet që perimet janë shumë të dobishme për shëndetin tonë, por a e dini që duhet të ngrënë karot çdo ditë, sidomos gjatë kohës kur vera ka ardhur, pasi benefitet në këtë kohë janë vërtet të mëdhaja për organizmin tuaj. Karota jo të gjithë e dinë, por ajo ka veti anti-inflamatore. Një nga arsyet më të rëndësishme përse duhet të konsumoni karota gjatë kësaj kohe, është periudha kur kapaciteti anti-inflamator nga karota do të rritet, edhe kështu do të përmirësohet shëndeti juaj i përgjithshëm. Ato ndihmojnë në parandalimin e dhimbjeve të trupit, dhimbjeve të kokës dhe gjithashtu edhe dhimbjet e stomakut, të cilat mund të jenë të forta dhe problematike për shëndetin tuaj. Mund të jani të pagatuara ose të pjekura. Ky funksion nuk duhet t'i humbet. Karotat janë të mira kundër sëmundjeve. Karotat janë të passhme me vitaminën C dhe vitaminën A, në formën e beta-karotenit që njihet për stimulimin e ruazave të bardha të gjakut. Kështu ato e ndihmojnë trupin të luftojë qelizat e dëmshme. Ato përmirësojnë tretjen. Karotat janë një nga burimet më të mira të fibrave. Ndihmojnë njerëzit që kanë probleme me tretjen, pasi përmbajnë vitaminën B dhe magnez. Karotat janë të pasur me fibër. Duhet të konsumoni shumë fibra që të qëndroni të shëndetshëm, por shumica e njerëzve preferojnë të konsumojnë krundet e grurit dhe tërshërën, në vend të diçkaje natyrale si që janë karotat. Ajo përmban shumë fibër të dobishme dhe nuk ka shumë kalori. Nëse jeni të urritur, hani një karrot dhe do të keni ndjesinë e ngopjes. Karota tretet shumë lehtë se çdo ushqim tjetër që përmban fibër. Karotat kanë në veti antiplakje. Karotat ju ndihmojnë të qëndroni të rinj, jo vetëm në trup, por edhe në mendje. Duke ngrënë karota çdo ditë, do të mbani trupin në gjendje shumë të mirë për një kohë më të gjatë. Karota ka veti antisëmundje. Karota lufton bakteriet. Ajo ju ndihmon të luftoni viruset dhe parazitët në mënyrë natyrale. Duke përdorur karotën çdo ditë, shumica e sëmundjeve që mund të keni do të zhduken ndjeshëm. Karotat luftojnë aknet. Karota ju ndihmon të keni një lëkurë të pastër dhe të shëndritshme. Me ndihmën e vitaminës A, konsumimi i karotave ju ndihmon në luftën kundër akneve, inflamacionit dhe gjëndrave të tjera të pakëndshme që i ndodhin lëkurës suaj. Ngrënia e një karote është shumë e dobishme dhe natyrale dhe gjithashtu është një përfitim shumë i mirë për lëkurën tuaj dhe ndihmon atë të largojë aknet në një kohë rekord. Ta pasionuarit pas lëngjeve të freskta me siguri e adhurojnë kombinimin e këndshëm mes karotës dhe mollës. Përfitimet që vijnë prej këtij lëngu janë krejt të larmishme për organizmin tuaj dhe benefitet janë shumë të mëdhaja për të. Karotat e ushqejnë organizmin beta-karoten, vitaminën A, vitaminën C dhe kryesisht me vitaminën B. Gjithashtu ato përmbajnë bakër, kalcium, mangan, fosfor dhe antioksidant, të cilat janë shumë të rëndësishme për organizmin tuaj të përgjithshëm. Ndërkohë, molla ofron fibër, vitaminën A, protein, vitaminën C, vitaminën B, kalium dhe fosfor. Nëse i kombinoni të dyja këto së bashku, atëherë molla dhe karota do ju ndihmojnë për problemet të cilat janë vërtet të rënda për organizmin tuaj. Ato ju ndihmojnë të mbani larg radikalet e lira. Lëngu i karotës dhe i mollës përmban shumë antioksidant, që zbrapsin radikalet e lira, të cilat shkaktojnë edhe qelizat të dëmshme. Polifenolet të molla ulin nivelin e sheqerit në gjak
dhe përthithin glukozën. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.